Ish kon njoni, ish kon martu edhe ish pa marrë një nuse të mirë. Po ish kon pak me behon prej syve. Mirë po, ish kon në punë për ditë, shkojke në punë si zotni, edhe kur veke një farë çante, ja mushke grus me sene, me keksa, me langje, me ato, me soka. Edhe Nusja i delke përpara, a moj erdhe njeri e merrke çantën e a u lodhe. Mirë, po një ditë prej ditësh burri deshti me provu, a thu, kjo nusja a është tu e dasht si burrë, apo veç hatri qatyne seneve që ja beke në çantë. Edhe atë ditë nuk i bleu kurgjo. Erdh hini për dyrë aty edhe Dulke përpara, pe sheh s'ka kurgjo në dorë, edhe si të vogël, a moj erdhe njeri, tha, aj, po, po, kadale. Pe këqyr, tha, mër njerit, pa i ti koke i gemt, e, tha, qëto kum dasht, tha, me ditë. Tha se, dej që tash s'më paske dasht, Për burrë, po më paske dasht hatri qatyne seneve që t'i kom pru. E që tash pe shoh dashnin tane. E nish, edhe tash aty këtu, bën vaki, nuk e këqyr fort çfarë njeri e qysh e si, po, a ka kerr të mirë, a ka shpi të mirë, a ka pasuni, me një fjalë, po bëhen martesat me interes, po pasha Zotin, Interesi del dikur edhe çka të bëhet me interes e ka bishtin mrapa.